Një epokërisë apo ka nisur për kompaninë e parë të telefonisë celular në Shqipëri. One është padyshim rrjeti në të cilët ju do të bashkoheni sa më shpejt sepse vetëm këtu ofertat dhe megabajtet të cilët janë të preferuara tona nuk mbarojnë kurrë. Për të gjithë gigsat unë do t'ju sugjeroj të hidhni në sy planeve unlimited dhe të zgjidhni njëra prej tyre. Dhe në qoftë se nuk keni akoma pjesë e One, shkoni në dyqanin më të afërt për të kaluar numrin tuaj dhe për të bashkuar rrjetin më gig dhe më të shpejt në Shqipëri. Edhe pse teknologjia ka avancuar shumë edhe tek pjesa dhe kategoria e automobilëve, gjithsesi në Amerikë nuk lejohet në mënyrë ligjore që makinat tërësisht autopilot të qarkullojnë në rrugë, sepse sipas ligjit nuk është akoma e sigurt që këto makina të qarkullojnë. Mirë po, nga ana tjetër, Tesla është duke punuar prej kohësh në një software të ri i cili është i përshtatur vetëm për makinat Tesla, të cilat do të lejojnë këto automjete të qarkullojnë tërësisht në mënyrë autonome. Deri më tani ky software është testuar nga ana e Teslas vetëm në vendet të cilat janë të siguruara nga kjo kompani. Mirëpo që ky software të bëjë testimin e tij 100% duhet që të testohet në rrugët e qyteteve, aty ku supozohet që nesër pas nesër këto automjete të udhtojnë. Dhe këtu lind edhe problemi i rrallës me Teslën, sepse duke qenë se përmenda në fillim që ligji nuk e parashikon çarkullimin e automjeteve tërësisht autonome, Tesla nuk arrin dot që të kryejë testimet 100% të këtij softueri. Personalisht mendoj që problemi i ligjit është problemi më i vogël që Tesla ka ose problemi më i vogël që ne mund kemi, sepse mendoj është punuar që Tesla autonome të zbresë në rrugë. Qëllimi i vetëm që ne kemi në fakt është çmimi i këtij softueri, sepse sipas Elon Musk është një softuer i cili do të kushtojë $10,000 dhe do të jetë available vetëm për automjetet Tesla, të cilët ofrojnë shërbimin autopilot.